Biznesmeni Jervi Islami, ortak i kreut të autoritetit rrugor shqiptar Elvis Berberi, rikthehet në qeli. Apeli i posaçëm rrëzoi vendimin e shkallës së parë që e kishte izoluar Lami në shtëpi. Ky vendim erdhi si pasojë e ankimimit të prokurorisë antikorrupsion, që kundërshtoi zbutjen e masës së arrestit të dhënë një muaj më parë. Elvis Lami dyshohet nga SPAK se ka kryer korrupsion, ka pastruar para dhe ka shkelur barazinë e pjesëmarrjes në tendera përmes kompanisë DAM, e cila merret me studim, projektim, mbikëqyrje dhe kolaudim objektesh ndërtimore, vlerësime dhe studime fizibiliteti. Lami figuron si personi i fundit që gëzonte pronësinë mbi kompaninë që tashmë është vendosur nën sekuestro. Hetimet kanë nxjerrë në pas se pronësia e shoqërisë ka kaluar nga dora në dorë dhe është zotruar të paktën një herë nga kreu i autoritetit rrugor Elvis Berberi dhe biznesmeni tjetër Walter Begaj. Kontratat e njëpasnjëshme tregojnë shitjen dhe blerjen e kompanisë, ndërsa kapitali nga 100.000 euro në vitin 2017 shkoi në 500.000 euro në 2019. Më pas shoqëria i kaloi në 2021-shin sipërmarrësit Walter Begaj në një vlerë prej 2 milion eurosh, ndërsa përfundimisht me po të njëjtën vlerë kompania i ushit Elvis Lamit. Ka qenë pikërisht Lami që kreu edhe lëvizjen e fundit, duke ia rishitur kreu të ARSH-s Elvis Berberi. Nga kompania DAM, SPAK dyshon se janë përfituar 2.2 milion euro që janë investuar në pasurit paluajtshme.